Përshëndetje miq. A e dini se kafja që është në profilxhanet tona ka një histori shumë të gjatë dhe ekzistojnë shumë transmetime dhe legjenda rreth shpikjes së kafes. Dhe unë sot pikërisht do t'ju sjell një legjendë se si është zbuluar kjo pije magjike e cila përdoret në të gjithë botën. Dhe legjenda thotë se një bari me emrin Kaldi, duke kullotur ditë e tij, vuri re, se kur dhit hanin bimën e kafes, mbusheshin plot energji dhe kërcenin e kërcenin. Dërsa në një transmetim tjetër, thuhet se dhit prej ditve nuk kishin fjetur gjumë. I habitu nga kjo situatë, bariu shkon tek murgu i tij dhe i tregon për situatën e dhive. Murgu i kërkon bariu ta sjelli atë bimë pranë tij. Bariu shkon e mbledh bimën e kafes dhe ja dërgon murgut. Murgu, kur e provoi shijen e hidhur të kafes, me një herë e hodhi në zjarr. Por pas pak, u përhap aroma e këndshme e kafes së pjekur. Dhe murgu e mori kafen, e përziu me ujë dhe filloi ta pinte. Në transmetimin tjetër, një dervish me emrin Shazili, pasi dëgjoi efektet që kishte treguar kafeja tek dhit, dëshiron të ta provon të këtë bimë për të parë nëse ka të njëjtat efekte tek njeriu apo jo. E mori kafen, e shtypi mirë e mirë, i hodhi qumësht edhe ujë dhe filloi ta pinte. Dhe dërvishi për ditë të tëra mbeti pa gjumë dhe ishte plot energji. Kjo ishte diçka e mrekullueshme dhe magjike për dërvishin, sepse ai e kalon të tërë natën pa i ardhur gjumi, duke adhuruar Zotin e tij. Dhe kështu miqtë mi, aventura e kafes kështu filloi dhe u përhap në të gjithë botën me emra dhe shije të ndryshme. Ju boftë mirë, kafeja në për shtëpit tuaja.